Për Albini zatën, për që ato. E, po po do si një koncert, një koncert. Jo, jo, po është bërë të listës kushtrimi. Sigurisht, do më si pas liste në... Frontman Kushtrim Sadiku. A për Albini po dukesh edhe ma bukur. Po se Albini afër meje, mos po duket më Edhe ajo mund të jetë e vërtet. Po, okej. Po shu që që si na për bukur. Kushtrimi është gitarist i mirë, gashti ke mujt lirisht me provu vokalin, kështu. Se që kjo punë analize s'o ka të shkon. Ani. Faleminderit shumë. Me nder qoftë. Shpirtin ma Se ke të kut. drejtën, Gashi është Gashi e ka Po, do kemi vjetër, e di. shumë fine të muzikës. Unë në qatë kuptim pozitiv, Ky është me thash. Johnny Cash. Nëse unë jam me Leonard Cohen, ky është me Johnny Cash. Hop. Urdhro, Gash, çka kemi harruar si pik për të inkorporuar pyetjet e Shkurt. publikut? Tendenca për me ndërtu lodhjen e ashtu quajtur me po mbledhen e po takohen, duhet me përcaktu kur lodhesh vetë, mos meno që po lodhen krejt. Dhe me kur të kallet bishti ty, mos meno që o kalli organi. Jo, kallë dyjaja. E o kalli dynjaja. Po. Janë lodh disa se s'ju dalin Terezi se po kanë qef kurse si Albini mos më bë kryeministër, edhe me dështu Albini politikisht e me zor me shti me bë koalicion, marrëveshje politike. Njeriu është evidente që e ka probleme ka përcy A mu një përgjigje, politikisht me zotit bë Gashi, marrëveshje politike partiake me Gash, këtë krahun tjetër. Gash, ai- Komplet. ai mund bëhet ai Zoti mund bëhet- Gashi, bëhet kryeministër. me leje. Mund dhe të bëhet. Zoti Gashi me dashamirësi. Prandaj është ideja. Zoti Gashi, me dashamirësi, Zoti Gashi, po drejtona. Asnjë grupim politik në Kuvendin e Kosovës nuk ja ka mohu Zotit Kurti të drejtën me propozu kryetarin e Kuvendit, të drejtën me marrë mandatin qeverisë, se se i ka fitu Po, veç e zgjedhjet. ka zgjedh kon duhet me Pyet, qit, pyet, kon pyet, duhet me pyet. qit. Jo, be, Gash, E, ba, lutem, ai, bare, po. Gashit, lutem, dëgjoje që to. Po, hajt, Mos këse. hajt, jepi. Kush, asnjë, Po, asnjë qysh se ka lider, mohu? asnjë grupim. Krejt kanë thonë urdhno i ke fitu zgjedhjet, do mund Po, fitohen pa ne veç që nominale, mos e ban. Gash, urdhno Po. Bone qeverin, Visha bone Gjyri- kuvendin, po. bone qeverin. Këto Ja, s'është e që vërtet. drejtën legale S'është e dhe vërtet. legjitime, me dhe me lu institucionet Albin Kurtit, njeri i gjallë Kosovë, as jashtë që kanë mohu. E po ras E tjetër është ajo që ju e keni ngul E në pora- kryenershinë e tij, tu i thonë Albin më të çape. E pora s'mu Ju e keni dhonë, ju e keni ngul Është aty ne mja Ju të ton. Atë të drejta Sa e ka ka dhonë ngul vendimi losh? që.